440 gra shqiptare kanë zbuluar vitin që kaloi se vuanin nga kanceri I gjirit. Nëse do ta krahasoni me 2012-ën, shifra është rritur me 10%. Dhe për mjekët shqetësuese është mosha e pacienteve që është ulur në fashën 35 deri në 45 vjeçë. Një pjesë e tyre e kanë kapur sëmundje në stadin e fundit ku gjasat për shërim janë pothuajse zero. Do të mjaftonte një mamografi që një grua të zbulonte nëse vuan apo jo nga kanceri I gjirit, por duket se ende ekziston neglizhenca dhe druajtja për të shkuar tek mjeku. Sot keni sill një shoqën tuaj për të bërë mamografin. Po juve vetë pse se bëni? Po ndoshta dhe unë do e bëj më që erdha me shoqën, ndoshta është hapi I parë asaj që erdhi. Cila është arsyeja që s'ke ardhur? Po, ku do unë ndoshta një neglizhencë jona. Që I lëm gjërat sa më shumë të arrin kulmin e sëmundjes, pastaj e dim dhe ne, domethënë jemi koqëshent që s'ka kthim mbrapa, por keni bërë ndonjëherë mamografi? Jo. Në të gjithë muajin tetor, gratë do të kenë mundësi të bëjnë mamografin falas. Fushata këtë vit është përqendruar tek mësueset mbi moshën 50 vjeç, por ka edhe nga ato gra që janë të rregullta në kryerjen e mamografisë. Është e dyta herë që e bëj. Jo se kam ndonjë shqetësim, e bëj thjesht për të parë veten time ku jam, për të kontrolluar veten dhe kaq. Varet nga edukata, nga shkolla që kanë nga të gjitha. Kurse unë jam këtu në Tiranë ka 50 vjet, nuk ka që do ta kem problem. S'ka as I gjatë keqe. Biles është mirë, bota çdo 6 muaj testohet me të gjitha analizat, po kene është ky. Mjeku I poliklinikës qendrore në Tiranë, ku është vendosur një nga mamografit, tregon shenjat që duhet të shqetësojnë një grua. Mund të jetë I fryrë, mund të jetë pak më I fortë, mund të ketë një ngjyrë, një skuqje, një nxirje, mund të ketë dhimbje të natyrave të ndryshme dhe patjetër pastaj deri ku arrin, domethënë që ndjen edhe kokër gjendër apo që e prek me dorë. Ka muaj që domethënë rastet problematike janë 10-12%, që është një gjithë shifër e lartë. Kanceri I gjirit është I shërueshëm nëse kapet në nisje të tij, por vetëm në një vit 150 gra në vendin ton humbin jetën, vetëm sepse kanë zbuluar me vonesë sëmundjen.